Everybody knows all about my transgressions. And in my heart somewhere, I wanna go there. Still, I don't go there. Everybody just say something, say something, just say something, say something, just say something, say something. I don't wanna live caught up in the rhythm of it. No, I can't help myself. No, I can't help myself. No, no. Caught up in the rhythm of it. No, I can't help myself. No, I can't help myself. No, no. Caught up in the rhythm of it. Never looked for something I can't have. I never looked for something I can't have. I never. Ej, ju falenderit shumë, realist. I falenderoj me zemër ata që na duan dhe ata që na shajnë dhe do na shajnë, ju themi miserdhët. Okay. Dhe jemi në puntatën e tretë, në episodin e tretë e më li, më lër, më li do ti? Si të duash pa që ti ke marrë, pa. Më li ose më lër të flasë. Okej, okay, pak më i gjallë, Donald, pak si më i gjallë. Gjall. Je pak më i gjallë, gjallëroz, gjallë. Pak suam, ah, duhet të jem si këto. Atëherë mi mbrëmë si keni ardhur, jemi këtu në një moment tjetër. No, no, duhet të jem çik. Jo, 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 kështu po i vet, ja, pak më i gjallë. Jam i lodhur. Ka tre puntata që dua të sjell në vetë. Duhet të jem çik më standard? Duhet të jem çik me syrin hapur si i thon kështu për prezantim televiziv, kështu të jem sa më shumë njerëz televiziv. Ti je paragjykues. Jo, nuk jam paragjykues, po duhet të jem çik, ha, duhet të jem çik më. Me ngrirë. Je paragjykues. Romeo, jam i lodhur, vlla. Se po jam i lodhur, vlla. Ku lodhe, çfarë patë? Kam nevojë për pushim, kam nevojë. Kam nevojë për pëlqafim. Kam nevojë për pushim, kam nevojë. Realisht kam nevojë për një 4 ditë ose 5 ditë pushime diku. 4 ditë. Po ti kishe 4 muaj u mbyllë pushime aty brenda. Më do pushosh, se ajo që truri. Po si ishte pushim ai, fal. Ai nuk kishte pushim. Si ishte pushim? Nuk kishte pushim. A ishte një pushim i detyruar, siste, nuk s'kishte lidhje me pushimin ai, vëlla. Dua të shkoj diku, thjesht rri 4 ditë. Po, okay, mirë, do shkosh diku. Po ti dhe udhimet që do dhan ti, fale, vëlla. Ku do shkosh ti? Çfarë do shkosh ti? Ku do shkosh? Okay, dhe mua nuk më duke normale, realisht, se më lësh dhe mua pa pushime, okay. Thjesht e ti zgjohesh në mëngjes, do t'i falë të gjitha këto, është për ju, është... Okej, okay, po jo, i fala për njerëzit që më kam bështet, e pse jo, unë, si do që tjetë do t'a kryoja mundësin vetës time që shkoja diku. Ama, okej, okay, mi që se dole të pushime, të kë pjesa e dhuratës që më kam bërë njerëzve që më kam bështet, unë kam dhe tre udhime pa falë akoma. Do ikim me pushime? Dhe mund të marr një nga këto tre, apo tjetër, se ndoshta meritoj dhe unë besoj. Do ikim me pushime? Unë vetëm. Si ti vetëm? Yes. Do ikim vetëm, okej. Okay. Okej, okay, vetëm, kur të thesh do jesh i relaksuar, apo jo? Yes. Okay. Ka ngellë dhe tre vënde që i bia Tajlanda, Egjipti dhe Dubai. Ku? Dubai? Ku? Dubai? Edhe njerë përëtjen. Ku? Bidjak, po... Dubai më? Dubai? Si Dubai më? E këtë gjohat është me, Habibi, come to Dubai. Pse është fantastike? është fantastike? Nuk e kuptoj kush problemi. Si Dubai? Po shkojmë në Dubai, Romeo, të relaksojmë mirë, se kam qenë stresuar, është vendi perfekt për të relaksuar. Çfarë kanë dëgjuar? I ke dëgjuar të gjitha? Yes, po. Të gjitha? Po. Po pse? Okej, më trego kush është. Si kush është? Kush është? Kush do të çojë andi? Kush është? Si e para punës së udhëtimit e kam gratis. E kam dhurat. Okej, ke gratis udhëtimin, vetëm biletën e avionit ke gratis. Andej, kush do të mbaj andej? Po jam njerëz që punoj vetë, Romeo, çfarë thotë? Po nuk të del mor të punosh ti, unë ta di rrogën, harove. Jo, më vëlla, se s'ke nevojë të shkosh në këto vendet luksoze me jate, me kështu gjëra. Unë do shkoj, do kap një cep dhome aty. Do luash bilardo në Dubai, çfarë do bësh olla? Se mos e truri. Dëgjoj më. Me kë do shkosh? Okej, okay, me kë do shkosh? Unë kam bërë plan që të shkoj me një dy shoqjet e mia në Dubai, për relax, për shef.
Nuk e ke idenë qa gocën që janë Romeo. Bobe, fantastike, janë shumë cool. Po, je, po, andej nuk paguan do të me t'jesh cool, bro. Nuk paguan do të andej këshu. E ke gabim. Jo, jo, po jo. Romeo, janë goca fantastike. Vetëm t'i njërës, do bëjmë qef, kemi një hapë që e planifikojnë, do shkojmë në Dubai, do bëjmë qef, do t'a djegim, po. Ti ishe ndryshe në mëgjes, qa t'i gjeti ty, qa patet ti, vla. Po ishe ndryshe, që njëri tjetër, ku Do knashim jo, bursilje ka, ne do knashim, ne po bëjmë plani që do knashim. Ore, ti bravo të qofto, po andje qa do bësh me këto, mëlla, se mos që trurin. Atër, këto po më thoshin që do shkojmë andej, dhe ti do rish vetëm një 2-3 ditë tanë, sepse ne kemi qik pun. Po unë, prit. Unë atë dua në fund. Prit, a ishin pa pun këto? Po, ishin pa pun, po... Pun andej, po... Okej, nëse s'po bëtë sërës, po më thoshin që kisin diska trajtime fytyre do bënin, nuk e di. Po, këte i shuajnë pun, ndoshta. Ndoshta këte i shuajnë pun? Qa loj trajtimi fytyre, Donald, po ma i shtruri fare, qa loj trajtimi? Trajtime fytyre, se qa po më thoshin që i bëjnë në periudha caktuara të vitit, që mikrodermo abrazion me kak zinku, se qa ishte një si... Trajtime fytyre, po... Zgjoh, po sa duhet në banë, po? Zgjoh, po nuk shkojnë për atë pulmon, e? Se, ti kisha fut dhe unë një mikrodermo abrazion me kak zing. Pse, mo, ku e ke probleme? No, nuk do të ajo gjia me ty, mo, da. Pse, të mos kujtë, edhe me shkujtë, duhet kujtesin për vetën e vetë. Pse, mos i fut një mikrodermo... Po, nuk është ajo, mo, shkojnë për të ngrënë ushimi tradicional, të bajte, kupton? Me thënë drejtën... Shkojnë për të ngrënë ushimi tradicionale, ande i vla, nuk ka lidhje me atë gjenë që të atje. Me thënë drejtën dhe unë vdes për ushime tradicionale, me thënë drejtën. Ku doj që shkoj? I them ati kamarjeri në restorant, shfar keni gjë tradicionale? Pse jo ta provosh atë ushimi tradicional Dubajt? Unë mund të shkoj pa tjetër, kush problemi? Atë se bëndet ti si... Se për si fshatar, da një kokë pa lidhja. Unë jam fshatar, unë jam ignorant, budolla jam unë. E, Donat, më të gjohë. Do të të sjell, kur të shkoj që andej, do të sjell ushim tradicional në Dubaj, do të ambletë shumë në letër alumini. Do të sjell. Do të sjell e ty. Oke, më të gjohë, se ndoshta nuk e informuar, Donat, më shiko qik. E, nuk shkojnë kota, në shkojnë shumë. Si shkojnë, për qëfar? Nuk të thotë gjithë fare kjo lëvizia, fare? Bjesi në Dubaj, kush problemi do rishë në hotel? Shive këtu. Bresër, se borës them do të se, kesh kuptojët, qëfar? Më të gjohë. Po. Nuk të thotë atë gjithë jo? Jo, së të kuptojë. Nuk, realisë të kuptojë? Po, më shikë. Po, normal që së kuptojë, ti rigjitit në zyrë, qa do kuptojës ti? Ha, më thuaj, ha. Shive që këtë ku? Këto besë trafë. E ke vërtet? Po jo më se si janë akto, këto shëshqit e mija është lidhje ka, për nuk janë akto më Romeo është lidhje ka me këto? Donald, do shkosh do punosh vëtësë në Dubaj, ta themu 100% la. 100% është kjo, 100% më beso. Romeo, po them diska. Shëshqit e mija nuk kanë lidhje me këto. Po me qa kanë lidhje me? Po ato anë goca që kanë a 25 vite eksperiencë o burë. 25 vite eksperiencë, se qa mos që kanë këto, mëlla? 22-23 vjetë që janë, po kanë punuar gjithë tjetën jashtë orarit. Shlidhje ka? Shlidhje ka, mëllë? Prap nuk më lidhjet. Nuk më lidhjet që një gjarja. Romeo, mos u merë me lafe. Mos u merë me lafe, merë mu me lafe? Mos u merë me lafe, se ti e tipik në këta shqiptarë që merë me lafe. Po jo, se nuk janë këta shqiptarë që merë me lafe. Nuk do shko, shola, mos shko, mos shko. Ti e një inatësi. Një inatësi që merësht vetëm e fjalë. Je si këta njërës që vetëm komentojnë dhe dërgojnë mesajë negative. Oke? Jam unë idealit. Vetëm si këta jetë i la, sepse në momenti që unë kam qënë në Big Brother, unë di që ti ke shkuar në Dubaj dhe papun ishe. E kupton? Yes. Mos doshta mund kesh bërë dhe ti mikrodermo abrazion me kak zingur. Si tjetë? Trajtime fytyre. Po flasë për trajtime fytyre, mos më kesh kupton. Mikrodermo abrazion me kak zingur, është trajtim fytyre. Të pak në këshumë ka të në të shoqit e mija. E para... Oke? Kur kam qenë unë andej... Oke? Ti bje marësit me lukë, në këto më abedet. Oke, mirë. Oke, me qënë se shkoj këshu më abeti, me qënë se shkoj këshu më biseda... Unë do shkojnë Dubaj, vla, letë të komentoj njërësit, letë të nëzirë në këto videos ka një dhe farë. Oke, do shkosh Dubaj? Qa do mash me vete? Nuk e di.
Nuk e di, si çfarë do marr? Pasaportë ndoshta? Merë këtë me vete, vllah. Okay. Që ta kesh për çfarë do lloj rasti. Ne me ishim se ymë kësaj teme, ne kemi përgatitur një skeç, le të themi. Okay. Kështu që le të ndjekim Guida Galaktike për të lënë me fol. E ndjekim. Që harxhon njerëzit në tualet, në përgjithësi në tualet. Nuk besoj se është me të njëjtën kohë që harxhon njerëzit në Dubai, por që nejse, pak nëse ne kthehem, po ti mos u kthe vlla, ik Dubai, hë të keqen. Mos u kthe, nisu edhe. Nejse, e lëm. Okej. Mendoj se ka ardhur koha që ne të prezantojmë të ftuarit? Po. Okej. Ka ardhur koha që ne të prezantojmë të ftuarit data. A jam i gjallë sa duhet? A jam a më ndrin syri? A jam energjik? A i gjallë sa duhet? A i ndrin syri? A jam i denjë unë për të qënë. Jam i denjë për të qënë një prezentues. Oke, i gjallë, po. Oke, jam i gjallë. Kemi vetëm goca dhe stafit që u lërasin për Donaldin, këto u lërima nuk janë të vërteta. Jo, mos ja fut kocë, se të gjithë kanë ardhur këtu për mua, apo jo? Kështu që... Kështu që vazhdojmë Rome me pjesën në tjetët e misionit. Unë gjithë pjesën dhe shtoj montaj Romeo, do të shtoj, oke. Bravo. Falenderit ju duaj, kam lexuar gjithë letrat tuaja. Ju falenderoj. Okej, kalojmë në pjesën në tjetër të emisionit. Është momenti që ne të prezentojmë të ftuarit që kam për të qënë tre super të ftuar. MC Kresha! Lyri Gatson! Dhe... Atrola Dushi! Dhe kalojmë një hapësirë shumë të shkurtër publicitare. Sjeni pas pak, flasim pas pak. Flasim pas pak. Milarti Flash. Milarti Flash. U kthyem. U kthyem. Yes. Dhe jemi në studio, mbi koka tona. Epsi Kresa dhe Lyri Gatson. Qatët majtë të semafori Moni hajst ju hini njoni Shuma avro një milioni Mosu alarmoni moni se halon mi zvoni Bëshishet verda kalla blaki tiri minioni Nosu pove të avioni Të e luroni me pioni Ca ma shopore muami Se po du me shumë jame E Parisin dhe priome Djena ko del momi Të doj mona shtiri jo Dhe na për mora të po prapo një pio Dhe kejtë të duj milion Të duj qonë të duj jo Dhe në Instagram në kejtë të plosu Se një nga tjera të Dhe po të nga shkoshin se boni ploshkën Dhe momentin të me nuk me noni Kur në gjithë t'i moshkën Eta është të kumpënjën Nga të përës kopin Adrenalina endë e la bombonera Buenos Aires Prejtë shlisë ku odrës maratona E smetë munishin Po me t'njështë një lujnë në fjallës Dhe në gjithja për në dojnës Vim pionës ku ja fillim Joni tjetë një dojnën Jem të loqës kur pojmë pore Mungi të zabra fnoqës Kanoqës të të loqës Tuk të mërë pinë poqën Me të maholës bashkë Like Wu Tang, Staten Island Rap legend I am Vesh të kërë shali në Harlem Mos kërë shale për vodi Shakon të me në gjukante Ku këti të jordën Mos kërë së është me kojtme Vjek rëndë zhenë hordën Marë pore edhe të mordën Na jena mos këtë ordjem Sot djemë po dujtë e derit A ma shpadën këtë se cili ka gjinohen Ljoqka me në modhe, lohen tomel, boska modhe Mime të të sahare si hotë, poska qa me hongë Burnina mua me dali, rëmbullin në gjëngë Rrugës gjatër flakë, shio kërkër sta që i qadrë Kujdime të flakën, si o shqipa së të dorkën Qatë aljetë dhe s'juën, disa hotë jetë dhe i mbongën Shukin për një maserati, për të shka për me një kondrën Jena rapë si me hollonë, dupi hash me maratonë Tash marvore edhe t'honë, du po hosu për i dore Fysen, ku lullet fysken Po ta t'u shem, pik po mja zytem And I just get high Watching them fly by E kjo plop që po mdhem, atu e artja po mnem Skok nga normal, që s'prështot nga sistem You really did high You kisha butok s'naj Po lep s'fysen, po lullet fysken
kjo plot që po më dhema tu e atë nga po mne Skot në normal se s'përstat në sistem You really did I You kisha vut tosh nej Jemi presa Lurka Sol! Ju falenderoj. E unë e sjova personalisht shumë performancën. Okej. Mos tulemi. E, dëgjo, Edik, dua t'ju them një kuriozitet. Shumë atë kanë qenë në Angli. Pande ndesin me Liverpoolin. Edhe si shkoj? Sa kilometra keni bërë plako pandaluar, vetëm për me ardhë? Oh. Ja të bajt gjumë, pa bukë. Vi gjumi. Pa të lasë në stim? Pa që shumë. Pa tjetër? Pa pra fol, e në si kresa, pra lurë ka sot! Hey! Ku këtu jam? Jemi këtër. Vore, pse më ikën zëri? Kemi këtuje me MC Kresh dhe Lëri Karlson, a mund të flasë një festim? Po, vla. Festimi dhe Kresha, okej. Po, që është kjo, pëse ke vendosurë me Lëri Karlson? Këtë fytja boj vetës prej fillimit karirë. A, je penduar plak. Da shumë. Je penduar më të... Pra ndaj në quemi Lëri Karlson edhe Shemsi Kreshta. Shemsi Kreshta. Shemsi Kreshta. Jemi me Lëri Karlsonin. Lëri Karlsonin. Lëri Karlsonin dhe Shemsi Kreshta. Po mirë, do me thoni pak, kush është... Kush është magjia ose esenca e të qenurit kaq vite miq bashk, keni bër le të themi 4 albume me njëri tjetrin? Po. Kush është esenca? Kush është sekreti? Ushqimi që përdorni. Ushqimi, ku e bleni bukën? Sikur si të shkon festimin syr, su një sepsi. Sepsi ku si bjek. Është rivaliteti që e kemi ne. Okej. Ne nuk e konsiderojmë askënd nga jashtë rival, ne e konsiderojmë njëri tjetrin rival. Njëri tjetrin rival? Po. Mike dhe rivale? Më nëshë në shumë, dhe. Mike dhe rivale. Miqë dhe rivale. Miqë dhe rivale. Nuk jenë asë, në realisht, në asë jena miqë, me festimin jena ma shumë se miqë, jena si vlazën. A jeni zëndo njerë bashkë? A jeni zëndo njerë? Po. Disa herë. Disa herë? Mira herë. E, sa të letë mund të aketë festimin që të zjetë me MC Kresën, thjeshtë e kap nga flokët. Pasi zirin s'kemi posë gërë. Po, cila ka qenë arsyeja? Oj, palidhe. Prej matë voglaf dhe i të matë mdoja. Po, të tuaj njëtë voglë dhe njëtë madhe të lutë. Liverpool e o majtë dopë që Milano, për shambull. Jo, a i në malte që të ashtë. Mane, lejat madhe. Lejat madhe, sa botë e madhe që, dhe një të me të voglë e botë e madhe, mo. E tash më duhet me pranu se ma ka fut në qef Liverpoolin tash për duhet dhune shumë. Nej, se dhune du Milanon shumë, hatër jëtë në vështë. Ja, s'ko si apin bar njëri tjetërit, ja, dhe dhune duar shumë i thakur. Oshtë të vërtet. Më thoni, oke, bi pa tjetër, po pa tjetër që të anë bështet qikë Liverpoolin. Qikov, une pëlqej në Itali Palermon. Palermon është ligën e tretë, kështu që duhet me doshtë Milanon. Oke, normal. Po Palermon është me mirë se Milano? Ligën e tretë është Palermo. Palermo, unë di që mbaje... Momentalisht jo, po që në ligën e parë gjithmonë. Pa tjetër që po. Po më thonë një arsye madhore, se jeni zënë me njëri tjetë që keni pas një shërë në thonjësa. Një konflikt. Kanë dohë me bo e kemi pas një konë, këto po ta të regoj që është njësë nga kanë keq kuptu në skenë. Kemi qenë me një vend, kemi pas koncerta dhe kemi një konë që... Gostivara. Gostivara. Edhe dollë me këndu edhe aty është plan që unë e Kresha bomë kishe pozihemi aty. O, fillojnë e ta shok të në ndajnë, si për një me. DJ jone lenë setin edhe futën mes në ndaj. Në koncert këtë gjë? Sigurimi me ndoj që pozihemi për një me. Për një me. Po ju a pozihemi? Po, pozihemi. Ishim duke u zonë. Jo, dhe s'pozihemi aty. Po pozihemi? As pak. Ajo ishte pjesë e showit. Sigurimi e morë. Sigurimi. Mënoj që na jena në zonë. Kër këna shku me bo albumin e parë për Rinatit njën i tjetër. Oke, oke. Se për gjithë shka ne kemi natyren që zihemi në mi veti, po jo të zihemi në atë në kontekstin... Në kutin e mirë fjales, po. Gjithësësi. Edhe kur fillu me pas ato zirje të unat të përdiqme që na i kemi, ai personi, më thonë, atë të kohë e nisi, Presheva, ishtu e inqizu albumin, e nalë e inqizimin, edhe
regjistrimin, ndaloj edhe tha... Që puna tha, njifni unë me zvete? Tha, jo, na të dera këtu unë njoftumë. Të dera dha mdorën dhe ka... Po një arsye idiote ose një arsye vogël që mund t'jeni zënë, qëra ka qënë? Diska që mund t'ke... Ty ke ngellë qefi me njëri tjetin, por... Zakonisht ato zënkat, na e bëjnë a zënkat normal, se njëre e me ndrysh nuk mune me kontë njëtë, se s'kena aspeni nolë, aspeni bobe. Oke, po normalisht kur kalon komedi këpë, se se do kete kështë kërtime. Po fund ditë sa prapë se prapë, cili do, edhe nëse unë kom fajë, edhe nëse kresha kom fajë, na dytë kërkojnë falje, apo kuptonë se nuk është... Kjo është gjemë në cizim. Kur nuk ka ndodhë... Kjo është gjemë në cizim. Kur s'ka ndodhë mes me edhe festimit që... Kemi të mbajmë i natë njëni me tjetërin. Gjithë shka ka maru mrena një instancë për i disa minutash maksimum. Qëfar se një është horoskopi keni? Unë jëmë virgjeresh, kjo është ujurë. Pa mu. Okej, nuk ne virgjeresh. Okej, kuptoj. Tu pa mu. E kuptoj. Normal që të shkosh mirë ti festime një virgjeresh, asë për të shumë. E kuptoj, jeni si ato qiftet pak toksike, pak, që zjeni shumë, po duheni dhe shumë njëri tjetër. Kush nga ju paguhet më shumë në koncert? Ne për gjithë shka njëtën shumë mirë që e përmene, do nga me japë një përgjitje, një klasik do nga me ta. Që të ngelli. Unë në dhe festimi kemi pas grindje, kacafytje, keshkuptimet të gjitha natyrave të mundshme përveç lekut. Sepse ne gjithë shka ndojmë 50-50. 50-50. E, dhe gjon more Elgit, o Elgit. Në në 50-50. Elgit la fal. Ok, mua për që shumë energia juaj quna realiste dhe që ndani leket bashk. Mire që e dikush... Mire që e dikush të marrë më shumë, po që bravo. Festim, më si kresa flasin pak më vonë bashkë. Oke, do të tregoj nga dy strategji që... Oke, po i nëzjerë së fund mi për vetën time. A mendoni se ju të dybuni muzikë mërcilësore në track? Nuk mendojmë që bojmë ma cilësore në track, por gjithë sëse menojmë me bo muzikë cilësore në track. Pa tjetër dhe... Dhe kjo është e dukshme. Êshtë një shprejhje Amerikanë që dhëtë If it's easy, I don't want it. Se më flasë vetëm italist. Koza, koza? No parlare italiano. No parlare italiano. Ma daj, Romeo, ma daj. Daj, Romeo. Që e italisht po flasë? Italisht ishë duke folur. Si ishte e shpreja, e kam së zyshtë. Në që fëse thjesht, nuk bënë. Nëse është e leht, nuk e dua. Po pëse, për qëfar ishte pyetja? Êshtë për muzikë cilësore. Ej! Aden, shka më i me thonë për juve, shëqërë që ti pak kështu peshe, po dalojnë një pak se... LBT do në gjanim si pasyrë. Unë dhe o mori, po ta vëshë e bëjmë të trash. Dhe që ki trash në mori. Me ke vërë? Me ke vërë? Po, umor në bëj pak unë. Në Kosovë i thëjnë... Në Kosovë i thëjnë trash është të shëndosh. Po, të shëndosh, po, pra, që ki trash, pra, i shëndosh në tru. Ne pas kemi një të përbashkë, dhe në kësu i themi. Okej, Kres, lirikal. Okej, ju jeni të preferuarit e mi realist për këngët që ju bëni, muzikën që ju bëni, për tekstet që ju shkruani dhe mënyrës se si interpretoni realisht. Unë dhe Donald jemi rritur me muzikën tuaj, ne jemi... Jemi cik më të rinë se i sa ju. Jo, unë do të thoja... Do të thoshti që jemi plakën, ne? Jo, jemi cik më të rinë pa ofendime, po... Jemi plakën, ne? Jo, jo, jo. Ne jemi rësh. Jo, dikur... O, ti e rushën e dritër e... Po jo, po thoshti për pjesën që ne jemi rritur vërtet me muzikën tuaj. Si po më shikon, ti më... Buk e kop. Jo, do doja shumë realist... Ju bëni freestyle, apo jo? Unë do doja shumë që të më bënit një rime me tre fjallë. Thuje, s'pëdim. Pravoje, s'pëdim. A? Qëtësoj, a mundeni? Qëtësoj, po. Të them tre fjallë të para? A mundem? Do në mbytë me nëjë fjallë. Më ditë. Okej, kjo është për MC Kreshën. Më litë të flasë, e enciklopedi, muzikë. Më lërë të flasë. Thuje, ashtu si që do ti e labë. Okej.
Qendra Lab. Lab, je vlonjat. Je vlonjat. Atëherë je Lab, Qendra Lab. Më bëni me më lërë të flas. Qendra Lab, se neve ne lakmojmë në Shqipëni. Yes. Për theksin e bukur që na ofron. Po s'na pranojnë. S'na pranojnë këtu në top, po mirë. S'na pranojnë këta topi, duhet jemi çik të kuruar apo ta ecim çik zargonin. Nuk na pranojnë. Sepse kemi këtë zargonin, çik zargoni i rënd. Le të thash mos ta firmosim si kontrat, jo. Ok, fjalët janë, më li të flasë enciklopedi dhe muzikë. Ok, prita, mendoj, më lërë të flasë se unë stoha të përtasë. Kam një enciklopedi në dorë që për muzikë. Jo, s'ka li. Jo, kështu. U bëra fjali, së bëra rrët. Pas të rima. Ok. Më lërë të flasë, por do të flasë gjek njerë, sepse ndryshë rrëshqasë. Nuk është punë për enciklopedi apo britanik të lutë, në unë e vishë kom qefë me bo muzikë. Oh, so nice. Bravo që. Kom qefë me artikulu fjalin që me posë kuptim mrena, kur e thu. Sepse me folë në rim, unë edhe ky Vëllaçko. Vëllaçko e këtu, ja? Po, munu me folë derin me njëz në rim, nuk është problem. Me pasë kuptim. Oke, mirë. Oke. Po e bukur atë të fjallë qita. Po të të pashtë të shumë. Kopirajt. Lirikali po pori pak qëtësi, është radha jote lirikali. Më shiko mirë në sy. Hajde, ami fjallë. Fjallet e tua. Janë. Të qiririt. Janë. Qekoslovaki. Qekoslovaki. Qokolata dhe qokokrem. Qokolata, Qekoslovia. Për qokokrem. Qokokrem. E gjitha është me qok. Qokolata, jo, Qekoslovaki, qokolata, qokokrem. Së është korekti, e mytë e festimin. U temë se ti mund t'ja dalës, më besë. Kjo është kryqëzim. Kryqëzim, kryqëzu, jo, jo, u mendoj se ja del. Oj, plak, oj, loke, tri fjallë që mi keqit me qoke. Okej. Okej? Po më kujtoj që arrova, po më do këtë pedi që fjalla parë ke Qekoslovaki. Po nej se vish pak që qëto galata. Fjalla e dytë është? Qokolata! Vish pak, vish pak. Letë ko me rimovat fjallën e fundit se baba jam e ko jam një në krem. Kështu që unë jëm nga familja e që është qoko krem. Bravo, vestim, super gjithë. Nishi e plako. Nishi e plako. Njës. Ta një e guptoj pëse i ndani 50-50 lekët në koncert. Bravo. Shumë i nice. E meritoni totalisht pjatë. Oke, mirë, Kres, festim, ju e një prindër që dy. Ti, Kres, je babaj një djali dhe një vajzë, kurse ti festim babaj dy vajzëve. A ju kanë dikuar në që kjo në karierë? Fakti që ju e bërë prindë edhe pjesa që duhet i zini fjallet që përdojnë në për tekste. Po edhe jo. Po edhe jo, ma shpjoko pak. Oke. Një që fëse dotu? Reali është, kërë bëjmë këngë me videoklip, mundohemi që të zgjedhëm atë këngën që ka më spakti të shame, atë këngën që është më gjithë përfshirë se ku gjithë e gjenë vetëm. Nërsa këngë që i bëjmë në album, që kanë më shumë shprehje eksplicite, mundohemi të i lejmë pa videoklipe. Kjo është arsye pëse këngën dalin vetëm e foto? Po. Së gjithë? Po. Jo, dalin që këtë sa... Së gjithë? O, Romeo, unë e kom thonë vitin 2010 në kongën Lej Fleshat, e kom citu, e kom thonë një citat, ajo është për copyright. Kom thonë, të na njësa ndalohet, muzika këqyret nuk ngohet. Industria jo në muzikës është një shtëpi e shembur. Industria muzikës, po. Fakt. Fakt. Men, a munu me... Tash, jo vetë jeni artista. A mundu me krahasu në i konktare të sodit me vaqe zelen? Jo, marë. A mundu me krahasu në i repartist me në i konktare të muzikës letë për para, po të muzikës që e quina na muzikë qytetare, që është muzika tironëse.
Po për shkakun se na e kena marr këngën e gjurmëve, e kena bë erën. Okej. Po është një super këngë, është një super material. Okej. Që duani dua nga kitje shumë fort. Po po. Po tash mos harrojmë se gjurmët e nivën që kanë marr këngë të popullore të Shqipërisë, edhe i kanë përpunuar, i kanë nxjerrë në stilin rock po ashtu në vitet 80-ta. Dhe kjo do të thotë që ato ti në mënyrën e tyre kanë ti je piktor, edin, ti tash sot më thon ti që ke ti stilin tënd të pikturës. E dim që se ekziston ajo gjë, se ti vjen përdor gjitha stilet e pikturës. Gjitha mënyra e vizatimit është përdor, gjitha mënyra e hudhjes së ngjyrës është përdor. Tani po nxjerr një term të ri që çdo njeri është artist, çdo njeri mund të pikturojë, le të bëj zgaravim, po po. Kjo është ajo, kjo është ajo. Ti e përpunon. Po pse mos jetë çdo njeri piktor? Pse? Edhe unë jam piktor. Edhe ti je piktor. Edhe unë jam piktor. Po, ti je piktor i dobët, ky piktor i fortë. Po, bra, kjo është ide. Po unë jam një piktor apo jo? Po, patjetër. Po mirë, falemi, ulemi pastaj. Prandaj edhe ka shumë që bëjnë muzikë. Ky është sensi. E. Okej, do të thënë tash për të ofendu. Jo. Edhe nëse ej, na ofendim e mi thuj nga mëngjesi ndar glasë s'ka pikë. Fare. Nga mëngjes në darkë. Je një piktor i dobët, më thua. Je një këngëtar i dobët, unë s'e kam problem fare. Kisha fjalën i dobët nga fiziku, si do të thonë nga fiziku. Se jo, se ti je super piktor, më. Ty ka nëna super piktor. Të ka nëna artims. Okej, do me thënë jeni të kufizuar në përdorimin e disa fjalëve në tekstet tuaja, tani që jeni bërë prindër. Po, po. A? Mu për shamu, kur ishe më të ri, ka qenë edhe pak ma ndryshe, se energjia është ndryshe, pasi që ne kemi fillu, ne kena doshtë në kreshe, anë arrit me hip-hop, hip-hop para luftës, edhe hip-hop se para luftës, flasë para 99-tës, edhe të mas luftës. Dhe të njëjtën kohë ti kur të rritësh me atë frymë, atë kulturën urbane që i kena përsil, që ka ndodhë në Amerikë edhe në shtetë përëndimur e tjera, që do, kresësht në Amerikë, ti ki me bo, që është ta e kresë në maherët, nuk mundësh me zbulu diqka tre me një kulturë që u konë veshë e kryume, ti veshë mundësh me prezentu vetën edhe mënyrën që shtyt. Në mënyrë më të mirë të mundshme. Edhe me Sipri kemi bo, kemi shoh, kemi tregu atë që jetojnë. Mirë për sot, mu më vjen marrë, mu rritë gotë, sa më tash, mi bo, do vjetë më thonë, babë, që është më s'pët vjen marrë? Po, normal. Në që vërtet të kemë. Kjo është realisht i shembull edhe bravo i qoftë shumë për artin që ju bëni, për mesajin që përcillin publik, realisht duhet një duar të rokitur edhe... Unë mendoj... Më shumë artistat të tjilë duhet këtë gjithë shqiptaria. Po prindrit tuaj, e të gjoj muzikën që ju bëni? Ka në i kritika ta të ndisja? U pas që kresa preku pak flokët, me di gjohëm. Kështë një, me di gjohëm, por... Se fundmi ma shumë e kanë... Me qenë se tash është edhe trendi muzika i papo. Për para mu baba jam dhe më zgjidhë dhe baba kështimi. Qka më dolli me këtë muzikë, s'kini me mujtë me ushqy familje, që ajle të bo. Mu më ka bo, be qaj e ti, thash reper. Laper? Laper? Nga reper, laper? Oke, ishtë së me fort. Edhe ke, a gjojnë ata tani e qaj? Po, tani edhe gjojnë, na kritikojnë për nashta kur përdorim shpreje eksplicite, por kryesisht na komplimentojnë për... Për punën artistike. Oke, sepse ju jeni dhe qik dip në për tekst, e? Unë para qatë ditë është fulla me kreshën e muabet, isha me babin, edhe më thëtë, albumin e fundit kam qef me i pa tekstet, me i letëzu. Edhe unë e kam... Ti kontrolon dhe? Jo, pa të qef vetë, së është albanologi. A, e kështë të dalë në tregë. Oke. Edhe unë ja dho telefonin, e thëmë, mera, që kitë folderi është këtu, letëzaj. Vënë syzët kështu, letëzon. More ju dy, po shkruni shumë mire. Okej, ka marrë ndonjë qikë mali i quna për jetës e beqarë? Për qenë beqarë? Aspa. Jetën e beqarë, fare? Aspa. Jo thua që andjenjë, jo që duhet thuash. Jo për gjirat madhore të beqarisë, po flasë për ndoshta të dalësh deri vonë me quna, se s'ka obligime, ku di unë, kuptonë, s'du t'ja për s'logaritiku. Një fityre mërzitur e festimin që? A do më mes dhe, nuk u mungën mua jo dhe unë e preferoj me flajt në orën 11 edhe mu zhju në orën 5. Dakord. Shtu e kom orarin... Zhjojsh një në 5? Po. Po qa për një në 5? Zhjojsh një në 5 mjezit? Po. Unë vdes për to njezit që zhjojnë një në 5 mjezit. Qa, që ndof? Që ndof? Që ndof në orën 5? Që
çfarë ndodhi pesë mëngjesit? Falenderoj Zotin që hapi një ditë e re për mua. Sa një parë që e bëj, sa një dytë që e bëj është të merra me fëmijët e mi, nëse jam pranë fëmijëve të mi. Momentalisht nuk jam pranë tyre dhe nuk po zgjohem herët në mjes, por kur jam afër gruas dhe fëmijëve të mi, unë gjithmonë zgjohem herët. Dakor, ti festin kur zgjohesh? Unë e kam me periudha. Nuk e kam gjithmonë sakt. Nëse është koha që kemi koncert dhe vonohem shumë, normal që zgjohem vonë. Zgjohem vonë, 10-11. Ose më shumë pas koncertit zgjohem nën, nëse kam luajt Call of Duty të natën zgjohem 2. Ata të dy janë gamer. Kjo është gamer Call of Duty, unë e voj FIFA ose futbol. Kam një tjetër pyetje që mendoj se është shumë e sikletshme për ty. Hajde. Kresh, nëse do të kishte ndeshje Liverpooli, po në atë ditë... Qe ka sikletshme. Okej, është po, shumë e sikletshme, besom. Dhe në po atë ditë, në po atë datë, në po atë orë, ti ke, le të themi, përvjetorin me bashkëshorten të ndem. Qëfar do zgjedhësh, një dark me bashkëshorten, po pa televizor, se di që do e vendosë si zgjidhje, apo të shofësh Liverpoolin, shko si qesh mo lirikali. Po e di për gjithë për ata qeshë. Okej, okej. Mos e burgos, atë që thetë, thua atë që... Këtë mas mirë është me apo grusë ta me këtë pytje. Po, pra, po të bëjmë ty, po të bëjmë ty. Në këtë rrasë, po të bëjmë ty. Do e festojmë në një sports bar. Po, mi, do të festosh e si për fja, po duhet të zjedhë, ose Liverpoolin, ose... Do shofësh Liverpoolin, apo do... Ose darë me pashorten. Do festosh... Nuk e zjedhë, gruja jam e momentin bashkë, kur është që atë të lulluja me dollë, nazi, në shpreja jam. Shumë, shumë e folë. Okej. E dil gruja jam e që shumë e folë. Shumë e folë, nësë është në ndeshje, ajde, nësë është në ndeshje për kup, hajde, nështë ta... Okej, dhe betimi që ndoshtë ta keni bërë për njërë tjeti, mund tjetë dojemi bashkë njëtë jetëve, përverës se kur luan Liverpooli, apo jo? Gruja jam e den që për mund Liverpooli është shumë i rëndësishëm. Edhe une nuk e hupe jasë një ndeshje sezonale kër luan Liverpooli. Edhe për deri sa na jemi këtu në emision të ju, Liverpooli është tuk e luajtur. Imaginaj që unë jem në sikletan. Që kjo ke arsua pëson kesh tuk e është deri që talë. Oke, mirë, festim. Kresh, për shfar do ishtë një dorë nga muzika? Sepse kemi të gjuar që ti ke darë që te ishtë dorë nga muzika, Kresh. No. Falë, se të melon muzikën që të kanë thonë njerë dhe ne. O, do një muzikën. Falë bre festim. Po, flisni, mërë. Për shfar do ishtë një dorë? Shëndete. Për mu, shëndete edhe familia, për asë tjetër. Po, për ti kresh? Ti e besimtar, apo jo? Po, po, fajnë e si zotë. Po, nuk... Une... Mendoj, dalimi jam edhe i festimit është që festimi ka një zotë jashtë zakonshëm. Festimi nëse i bën... Do të ha të zërin të këtë. Jo, dhe ka, kësë me zërin. Smarmo! Smarmo! Do të lë aty poshtë ku ishte ai vendi? Te kafshë, do të lë. Te kafshë, do të pecë. Do të edhe burger. Një hamburger që aty edhe. Tu më spas energi me dhore. Lyrikal. Festim, festim. Festim, festim. Jo, mos i fol festim se mërzit me kotë. Festim, po, më thënë. Më litë të thrasë ashtu si qënë kam qefë, se ashtu si qënë jam rritur me ty. Oke, oke, oke. Ma bëjt ti qefë se të kam për balë tani. Ukri. Festim. Urdhëra. Festim, qëfar do mendoj e ti nëse Donaldi do të bënde i bashkëpunim me MC Kreshën? O, ja u kësha bërë refrenën. Ore... Por e kështu duke shmirë ti, në këto përgjigje duke shmirë, po ndryshe ke bërë, ndryshe ke bërë, ndryshe u sole. Në emision për dhëtë me folë ndryshe, aty ku më kene në zonë ndryshe ajo të... Ta një dhe të qasik ndryshe, se i para kamerave. Jemi marrë vez, la. Po, jemi marrë vez, la. Për ta parë se si u sole festimit, Bryta Galaktike për të lënë me folë. O birë. Pa birë. Apo vjen për dalim? Ku birë? Po jë nërë dhe këta djemët Donaldi e Romeo për dojnë me dalë me neve në kafesh me fina i sena. Pas ka nërë për Shqipniza dhe? Po, është dalim pak kafesh në i sena për i di shka. Ja, për qëllit e birë që të delte dosta i kisë.
Hajde të se non-stop që shto vjetë u ma bo, hajde dolem bashkë. Regull birë, jem lot del të zerena, unë vish për që liti që të përri e lapë. Hajde të birë që a i ka bënë? Regull dhe na birë për lujna i sënë, për që liti që të del të me ta. Ani vish tani që të përthu. Hajde, hajde. Hajde, qao. Në mes për vjetë? Për në me birë, në regull dhe na më staninë. Zuar, po festimi pëse së nërë mu? Sëpse nuk e di se... Zdeshti me artë. Nuk mundi me artë? Po nuk i vi. Nuk i vi? Apo nuk se i thesh shumë ti? I luta shumë për dalë? Thash, nuk desh. Qfar djali ishe, qfar djali. Respekt, realisht. Kje respekt, super qumë. Mun kisha shumë dëshishe e të vinde. Po kishte ca pun. E luta sa mujtas, da noj. Ja, okej. Okej, mirë, po qa bet? Hiq, ja. Mirë, mirë, ke panu i qi sport? Po, po, shikoj, Liverpoolin e kam shtu për qef, po. Liverpoolin? Po, po, li. Edhe unë e shkoj Liverpoolin. Vërtet? Po, dhe shkoj shumë sport. La, mos ma thu. Po, po, të e mi jam, ti fotë Liverpoolin. Po, po, po. Filma preferuar? Unë i pëlqej këto nga Quentin Tarantino. Tarantino? Po. Kill Bill? Po, gjitha të. E, ju keni shumë të përbashta me njëri tjetëri. Dhe të thënë, realisht nuk ka mundësi. Tesh nuk ka mundësi. PlayStation lor? Po, Sony? Po, FIFA. Edhe unë loj FIFA. Ja, sërë kërë dhe... Ja më i mirë se të. O do të lumë? Unë jam më i mirë se të. A gjithë thonë kështu dhe resat më lumë në mu. Unë jam më i mirë se të. O, vla. Gjithë thonë kështu dhe resat ju... Kjo bjenë aty loja të lumë në mu. Dhe provojnë. Dhe provojnë? Dhe provojnë, dhe provojnë, si jo. O, ti je më i mirë se unë. Jo, jo. Ti e më njështë. Jo, ti e më njështë. Jo, plak, ti e më njështë. Ti e më njështë. Po ti e më njështë, ote? Ti e ola e më njështë. Okej, unë jam më njështë. Cash rules everything around me, crown me a king, në përruk të Amsterdamit. Rip para, dhipi para gjamit? Po, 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 ti. Dhipi para gjamit, për shqipe që ke mamit. Më si, bes jo as njënë sekret dhe doj manin. Ti po t'ishe me këmën e shumë mirë? Po të shdi, ma në mund qikë shumë pak. Për të po. Vërtet? Po. Shumë mirë. A shkojmë studio? Shkojmë, se do bëjmë këngë të bashkë? Po. Gjubi di? Provojmë një shka? Po mund bëjmë një shka, mund. Vërtet? Mund provojmë, pëse jo? Po festimi? Qa festimi e burë? Spa të nami, bëjmë një këngë. Okej, okej, ikim. Higgy Brahadi. Okay. Po foli true story, qatit majtë se ma fori money heist ju hini njoni, shumë ma afrën një milioni. Mosu alarmoni, money se alarmis boni. Dy shishet ve dha kalla vlaki thiri mirë. Super plak, super, super. Do t'apëjmë të bashkëpunim apo jo? Do t'apëjmë, do e bëjmë se zbëjmë. Donati bashkëpunim e kreshën. Do e shkruajmë në një zepelin. Vërtet, do t'apëjmë. Do e bëjmë o burë. O zoti man, o zoti man. Rasin pare të avionit, të lurullin e pionit, sa ma shumë pare muami, se po du me shku Miami. Mi vej Parisit. Qka? Po festimi? Po qëne festimi, o burë, le festimin, do e bëjmë. Mos mërzite festimi, o burë, se si doj qitet ju pashpunojnë shumë bashkë. Festimi të burë do t'a bëjmë. Okej, do t'a bëjmë dhe më thënë? Po t'thash që po, më burë. Je i sigurt? Po jam i sigurt, të burë. Jam super i sigurt, jam. Do t'a bëjmë, do t'a bëjmë. A, je i sigurt? Shumë i sigurt. Po t'i shë p***re lobe. Shka dhe s***re. Jo, plako. Nuk ka mundësi. E që nga gjeni. Festimi që nga gjeni, plak, jo. Gjeni së keqës, jo gjeni i thjesht. Gjeni ligë, do thoja unë. Ndihem shumë keqë, la, ndihem shumë keqë. O, ku i ka shkuar mëndja. Ma, e ka mërzit shokun të amat mire, ma. Që e një për folë. Ska faj dhe unë t'isha. Po, si shtë faj e, ma. Pa. Si të që tjeta është gjeni, plak. Êshtë gjeni, është. Okej, për mi kres. Pas gjitha se kimi e që ne kishim bashkë të ditë. Pas gjithë të përbashkë të ave tonë. A me ndonë vërtet se do t'alije festimin dhe do bëje bashkëpunim me mua?
Po. Po. Po? Po. Po? Po që ishë mëre amish ngulosi mëre, double snitch mëre, guban mëre, flishnak mëre, dy herë po mangull, bashkështu dy herë po të nëzo mëre, pis mëre, flishnak mëre. Kjo e ti vestim. Se ku ishte e keqa, që kresha të bëndë një këngë me Donaldin? Po kuar, qëfar të mungon? Ku e morat të maskën njërë sa u investove? Ba ka pru robë. Unë e nga njeri u që fshjet pas do gjesht, ta dini. Dhe nëse ndot i qka në shpia tuaja? Ja, muna i që fshjet. Unë e kam fajnë gjithmonë, ta dini. E, dua ta fokusoni që kjo lutem, sepse kresha po shkon live... Liverpoolin. Kjo të rëkojt e juve. Nuk ka këtë festinit, gjithikosë. Si veni, prit fokusën nga kamerë. Na qëtët. Oke? Na stionuar. Vazhdo ti, vazhdo, mund që silin i adyë, do kon fleksa që... Që duen? Jo, i ka marrë gojën. Kresë i ka marrë gojën. Po, zë, që ndo të thumë, ola? Oke. Kartë për intervjisë që konë Liverpoolin, mos. Ja, kjo është emision jonë. Ka marrë në intervjisë t'i veshë. Jo, nuk e ka me t'ju, ne ka me vetër unë. Jo, mos, më marrë. Që tëftohë antit në Liverpoolin, nuk ka lidhje. Shfajim, nuk është fajon. Po, lujnë shpesh. Ata luajnë do 2 orë. Oke, për para se t'kallëm një hapsir të shkurtër publicitare, unë doa të bëja dhe diçka me ju. Janë disa këngë populore, me qësë edhe po i flisim këngë populore Tiranëse dhe të Shqipërisë jugut, të Veriut, për Shqipërisë mesme, dhe unë kam printuar tekstet, dhe unë do doja që ju t'i këthenit në rep to. E kupton, janë dy tekste për festimin dhe dy tekste për kreshen. Si me ndoni? What do you think? Ajde, okej. Okej, të janë tekstet e tua, të janë tekstet e tua festim. Okej, të orkestra, më ndimo pak të lutem. Jevi! Gjingjile, moj gjingjile, ku të ka me ku me je. Re pra, jo të këtë do. Gjingjile, moj gjingjile, trep, kjo trepile. Momentalisht, pëse është repi me melodit, ja po do me mështi me knusë. Jo, po sepse te ka bër Arditi Gjebrani, so gjingjile, moj gjingjile. Pse ka repuar dhe Arditi toa? Gjingjile, moj. Jo, jo, është në rep, që që ma shkuja, e mirë, kjo të sori. Ja, kjo ka do me mështi me abo kështu. Po. Doli goca në pëngjeri, për me pasë, po vje, po na vje një djallë beqa, sa mërëzime ma ka ma, jemi në vitin 93, unë me këta tre. E, zemë si kreqa! Oke, festim. Të nice. Të nice. Festim. Po dha një lule ferre, ja sa man më lule verre. Ja sa man, ja sa man, ja sa man, ja sa man më lule verre. Po vojka, po vojka. Tjetra, tjetra. Po së më thamë kur më vjen burri nga stane, vlonë. Burri nga stane, ja, ja, ja. Najde. Bitin, bitin, bitin. Ej, një bit, kejtë ka. Kur më vjen, gruja nga stani. Kur më vjen, kur më vjen, kur më vjen. Fër, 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 s'më bën fustani. Fër, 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 gruja nga stani. Bravo. Publiku t'i pëlqeu. Jo me dojë mos duhet në pëlqej dhe mua, po duhet në pëlqej dhe mua. Pa tjetë si po. Sa të mbaroj... Fokusin kresa të kliver puli. Unë po lëviz, do shta shkoj pak të Brunesin, nuk e di, po bëndoj pazar, sepse ndeshja është e gjatë, dhe bashkë shqiemi pas pak, okej? Flasim pas pak. Flash.
chill me possum. I know I'm too bo hustle. Never broke again. All I do is double double. But do my boy possum. And all I know is hustle. Still chasing dreams. More rings than Billy Russell. Hood up, bottom the sack. FB's peace. Ka mu të zek, kredu i vjet alë presin i zek Rabin fresh të piky që e leze Kushka nër të shek e mësht plët të shek Jo ku qyqe për quce qyqe Nuk i niset prim për të zek Gjët me peshin prizën Nuk as ka fyr më zullet për revizje Kukra pasyra po madrish mu frizën E kukra të mqyra ka madrish mishën Më flepër plesyrën se ti prejnjishtën Të basën të nditën Unë hasër jo më prindje Ripin që ditje pizdezi Rritje pizdezi Ngritje s'po voli për shkritje Njeri ma izi Keri dhe vizi Ekri shurdu se itëm për shverit Sa verat me uzi Së vëtëm jau një krin Së më shpiz Ma e kule me nate po nisëm Rrugës për vitshme Paret gërditshme Njezit pa vritshme Jeta shkërshitshme Unë e jëm litshme Për këtë shitëm Rrugës për longave Syrë janë gritshme Në kore Shqipe qkoj nate dhe klen folje Stil tujnë Yo, I'm too a hustle, never broke again. All I do is double double. Do my boy possible, and all I know is hustle. Still chasing dreams, more rings than Billy Russell. Rugos per bon cafe, pore vulcion dare. Robio sconchiom ve, robe du piminge. Ducia mi ducia, ducia mi ducia, ducia mi ducia, vera ti griva e ucia. Rrugës për banka pe, pare vukë qënë dare Robi është konë këmë dhe, robe duk ti një një Duqa mi duqa, duqa mi duqa Duqa mi duqa, vera ti ngriva e uqa Unë që jëmë të kasëm, në lëjmë të më hasë Në e po broke again, all I do is double double Du më boj me pasë, and all I know is hustle Still chasing dreams, more rings than Billy Russell Rrugës për banka dhe, pare vullë qënë tare Robi o s'kon këm dhe, robi duk ti një një Duqa mi duqa, duqa mi duqa Duqa mi duqa, vera ti ngriva e uqa Ra, ra! Okej! Tani t'i kërë avën. Du shami du shak, du shami du shak. Shikoj e pak si jesë, po, shikoj e pak si jesë. Okej, do t'apit e njerë me festimin. Gati? Një, një, dy, dy. Gati? Du shami du shak, du shami du shak. Pape? Du shami du shak. Duqa mi duqa, duqa mi duqa, vera ti ngriva e uqa. A përshet të alatë ata? E ti po më thua që ti po ndalë legët gjysë për gjysë me këtë që bunë këta tani? Po. Se onë si ndaj gjysë për gjysë me Donaldi? Mirja për në ti. Sa, po ti merë Donaldi krejta? Ta shokën, përdi. A kanë bo një banë. Mos e të fajtë të sërë të sërë. Sigur më ha Donaldi Shkopin duke, më. Nashta Shkopin jo vishë. Steku në bëzë, më kërë gjysë. Okej, okej. Unë e di që këngët tuaja ju i dini shumë mirë. Dini t'i këndoni shumë mirë, i interpretoni shumë mirë, i këndoni live mi gjitha që është herallë që një artist të këndoj live në ditë e sotme, që kjo të një Duarte Okitje. Do një Duarte Okitje, Matjan. Ja. Sepse një gjë veçantë, po, leta themi, një gjë veçantë në koncertet e MC Kers dhe Lyri Karlsonit është që ata këndoj live, la, nuk është një kësë në playback. Ej, shkojmë! Shkoj! Muam për qenë autoironia, Donaldi e thot për vete këtë, se për vete është me playback. Po, unë si jam vërtarë. Që kur ullet zëri... Kur ullet zëri... Dë gjërë ti është një stonim që Donaldi ka nëmë. Kush është kënga që ty të për qenë më shumë, Donaldi, e MC Kersës dhe Lyri Karlson? Nësë ajo që kemë hera i strefin. Êshtë era. Si njësa? Si fillan? Pjesë e rupturës. Qështë pasë si fillan? Qikimin të në buzët të tua Më shëndrim pran vera Më e cka dale në përqe
si kur t'ishe zonë. Emrin të ndë të gjojnë. Duke të shoti, qka që fret edhe prap kum gjitet vret. Thon vera flet vërtetën, njerëzi shprehen zakonisht kur den. Nesme si të qeli derën, krejt problemet ven. E ti po iksi hondër, un po pjeku me erën. Me shpresën mos po t'pregu, po për pjegën her pas here. Po kote dhe kësa here, kur se thot një fjallë për neve. Sa ishim gjumë të nbash, kur që nalë ke goja tjerve. E ta silemi të humbu gjëja, se s'kisht e parler. Asam kam armali, po t'u me t'a pun t'i balen. Lutëm t'i po t'gon me ty, drej dyti dhe me t'paren. Haro harin një të reale, tri pa t'ju që zare. Ato e sure ale, si t'i voj zane male. Sva kërkim fali, pas t'aj, t'i lot dhe thahen. Kjo vendil marje, po m'bja pot me pranu fajen. Po du me m'posh barën, se ma ka pi krahen. Unë i dikim janë një zvaje. Pus qeshën të ndë të rindën. E, këta qëra po në sjelera. Shikimin të buzët e tua. Nishën dritë pramera. Më e tja dale në përqel. Si kur t'i shesonë. Emrin të ndë të gjojnë. Duke të shonë. Bravo të leti, bravo! Ok! Pasaj! Pasaj si vazhdon? Si vazhdon? Unë bja hidhën të ndonë njërë zlidhëm. Dhe të dhidhëm darja vjene heshtë tje pa tinguj. Po pasaj? Edhe jo mi bindën që t'paga bushëm si t'lindën. Amat përmisushëm edhe ndishëm. Jo t'pasyshëm u po modja ajde prishëm. A qa po divën mua beti parënsishëm. Jam të pishëm edhe që jeshëm larga. Ma jam të t'nishëm. Jam të atata që për një të t'ishëm. Jam fantastik. Shumë atë jam fantastik. Okej, unë apërcej shumë të këngë. Moment është ka atë moment që ne të kalëm në një rubrik tjetër tonë, që quhet Frik dhe Deli në Paskajora. Anë? I dëndesim? Dhe jemi në rubrikën Frik dhe Deli në Paskajora. Me... Ishte paragraf atë, lezova atë. Kjo shpjegojmë juve sfidën dhe publikut paka shumë. Ju do këndoni karaoke me tekste këngës që presupozohet që ju t'i dini, sepse janë këngë të njohura, le të themi. Okay. Dhe në momentin që ju nuk e dini tekstin, do lagjeni nga mikrofoni. Është një mikrofon që të lagë! Yes! Okay. A do lagemi shumë hera, po me herën që lagës? Vare sa lagës në përgjithsi, po... Vare dhe qëfar ke ngrënë në përgjithsi. Po katër këngë duhet jenë, në me thëmë, me sa diun, katër këngë janë, do lagës nga kjo mikrofoni, kjo është informacioni bazë. Këngë, lagje. Do të janë 2-2 këngë. 2-2, po. Oke, a mirë. Oke, dakor. Kusht do filloj pari? Unë jam me festimin. Festimi do filloj pari sepse humbi bas. Jo, do t'a bëj një bas live këtu që t'a shojnë gjithë. S'ka besueshmëri vllai. Oke, jebi. Jebi, vazhdo. Jebi. Gur. Jebi. Gur. Hajde. Hajde pres. Rock is the paper. Ja, se po ti më të që fitoj gjithmonë, mo. Po e fitova ma herë, kjo është... Skaqë, kërë, të luta. Ja, se më për transparentë të gjithë publiku. Oke. Gjithë e kënë qitër, a? Dhe për para ju, zonja dhe zotrin, MC Kresa, ju lutem regjia më dimoni. S'kemi me konferenës, të natën të nejtë, me ty jëmë të dance, syte du po më thojnë, apo vjen për bojnë. Që të lagjem. Ata kishin dakord. Aha, mirë, oke. Mos më shkrije. Le fituam. A do bëjmë më redakcizet për... Jo, jenë 1-0. Në shkoj e festimit, oke. Ta ka thy. Sabri Fejzullov, shatarja ime, jebir. Ta ka thy. Ta kishtë të ty, masra. Ta ka thy. Unë e kështë... Kejtë e digjit kongë. Ishim të ri.
të lindur në një stil Shatarja ime Mi keri nis Jeta është gratë Njaltin e bën felit Besim beserot të dashuris As u nas, as dasëm me flamu Ëllën zaime, ëndër e pashtres Edhe pse kur, ne një ku prekëm kur Ne në shpirt, zhjithëm kur ore dhe Dita me lo publika Po pse lepra Po pse lepra Pse lepra Unxule, unxule Pse lepra, unë thashtë të labastoje Mjafton Mjafton E dita publikën po ta qef me shtime Po ti si e sabri fejzullau, vla që pret Shatarja i... Ok, shumim! Ja bot me hile me stimit, ja bot me hile me stimit. Hile! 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 Unore. Ta vërtet janë kundështar, po dhe kur janë kundështar janë bashkë, unë si kuptoj kur, po qarëm. Jemi kundështar në fair play. Ok, vazhdojmë. Nuk ishte fair play nga ona. Shkojmë me këngën e MC Kreshës. Hajde, MC Kresh, të lutem. Do ka bëjë, gjithë. Po, oh. Gati, gati, frit. Edhe pak tekstin, filloj tekstin. Une po të presti, kom pishëm sot e muj me desë në ty. Pashtëm. Veshëm dhe të zishëm klesi, une Coca-Cola e ti Pepsi. Habibi, habibi, s'po në aleni nati neve me u posë dori. Habibi, habibi. U baby, baby, me ti du me konë zëmë premte Edhe me ti fërkejtëne që i dënte U baby, baby, unë du me konë me ti zëmë premte Edhe me ti fërkejtëne që i dënte E ka trove, pa! Si e ka trove, pa! Ishte një fjallë! Ishte një fjallë! Nga trëmë butrinë! Po normale! Po sri... U zëri ajo! Dëgjoj, ne në Top Channel jemi njërës shumë të sakë. Po e ka të rejë një fjarë, ma dhe s'fali, ma të në putrinë da s'pëgjë. Hile prap, hile, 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 hile. Ka gjukat, ka kushtetut, mund shkoni, të ankojni. Shumirë, jemi gati përkën në tjeder, jë lutem. Ta një shalë dhe festimi, festim të lutem. Shkojnë. Dikë, një që përqevesh po bon agatit. Falën, maj mirë i e po probleme. Regja, kur t'a bime dorën, tërprit e këngën, oke? Vazhdojmë, mos më shkënje festim. Ma shosë, po. E ndjen unë që po vjen nga poshtë. Shader vani, ndë haus. Jebi, sot që kalojnë. Vazhdojmë, shko. Garan t'je këzu, kur ke kuptu. Vazhdojmë. Lëshu ma shpejtë. Që ditë kur jesë kujtë. Shë, vazhdojmë e ujë, vazhdojmë e ujë ma shpejtë. Jo, jo. E bona një vime në dike të rejone. Okej. Më kemë baro, përshore. Të e morri me i shongë dhe me, një pe. Ullë, o bjën keqë. Juli, kjo e dinte këngën, po nuk donte vetë. Nuk donte vetë, se nuk donte ta promovonte si këngën. Nga tushon me yllën kena bi. Përvec se u lagët, do një shampo, të pak në kështë bërë dhe një tushë, përre që erdhët. Nga që e dim që erdhët dhe do ik një prapë pa u larë, nuk ju linin do të. Mirë. Êshtë okej? Po përse mos ta këndon një këngën tjetë dhe ta këndon një këshu, do me thëmë. A, sa lezesëm, do ishte, do ishte fantastika. Do ishte shumë e bukur. Okej. Okej, është momenti falenderoj MC Kreshë dhe Lyrica Sot. Pandesisht sot me ne. Jeni fantastik shuna. Falenderi shumë. Jeni super artista. Keni super energji dhe jeni super quna. Falemderi shumë, Lëshu. Mos ndryshoni. Jini vetë ja ju. Sepse jeni të ri. Jeni të ri dhe nështë për gjatë rrugës. Të më djesh. Ok. Falemderi shumë. Demi këtër, dhe o këtër, e njësën shumë bukur të emision, dhe në këtë pjesë unë do doja që për të të gjithave, një falenderoj shumë që keni shëndruar me ne,
Dhe që na keni ndjekur. Ka ardhë një pjesë shumë, shumë e bukur e emisioni, por për para se ne të vazhdojmë, do doja që t'jepja një duartërkitje tirit. Okej? Okay? Një duartërkitje shkon vetëm për tirin dhe për orkestën tonë të mrekullueshme. Dhe ka ardhë momenti i tëftuaris... Nuk mendoj se bërë e mirë me këti që bërë. Se? Po se di se kam qef. Mendova... Nuk të ka qef? Okej, okay. Dakord. E nisëm shumë bukur të emisionë, Donald, e prisëm e tiri në mes, dhe do të vazhdojmë akoma më bukur me Atrola Dushi! Êshtë momenti të ftuarës tonë të dytë! Atrola Dushi! Do ta bëjmë një ecje pas? Një ecje modeles? Do ta bëjmë një ecje modeles? Okej, okay, mirë. Hej. Edhe njerë orkestra të bëjmë një ecje. Romeo, prezentoa Drolën dhe okay. Ta bëjmë një ecje pas. Hajde me mua. Hajde me mua. Kësta Drola. Hajde, hajde me motrën ti. Hajde zemra motrës. Okej, okay, hajde. Avash tu, avash. Okej, okay, e bëjmë dhe njerë për qef të Donaldit dhe për atyre që e ka një na Donaldin. Të me djatë, po të? Të me djatë. Atrola Dushi! Okay. Shumë i po gjo. Kjo është, kjo është pra ta shumë i që atro la dushi, nuk është ajo që me ndoni jo. Ha, okay, bë ta dini. Mirë, po që ta dini. Shko e ka... Ti, unë e gupë, unë... Ku është topi? Ku është topi? Topi e minë, topi është familja ma. Topi e gjua ju, topi... Oh! Po, po. A, nuk po flete që që kosë. E, që që kosë, Romeo i thoshte atrorës në backstage, o që ke këtë... Jo këpucët. Këto këpus me majë, si ti do gjuash topin. Edhe kjo do qa topi, ku do gjuash topin, po. Ka marë thumba, jo këpus me majë. Po mirë, mirë a ishë është, më falë që ti shkela. E ke ka thjesht kjo më 36, apo me këpus i del 27. 39, që zishtë? Ma loke vla. Okej, 39, në. Adrol, me qënë se ti shuesh për një prezentuese, që je një prezentuese shumë e mirë. Atje, dhe unë jam excellent në prezentim. A do ta prezentosh rubrikën tonë që është pra fol, po be me sharmi dhe me seriozitetin, një prezentuese e të vërtet. Jo, jo, më të lutë, të lutë, të lutë, të lutë, të lutë, të lutë. Falim deri, Tuna. Atër, do jemi në rubrikën në pra fol. Atër, do jemi në rubrikën në pra fol. Atëherë, do jemi në rubrikën, hë mos fol më së në lodhe. Okej, hë mos fol më së në lodhe. Papar, janë qita për tërë, atërën. Po si ka mundësi, dominantëse publiku tonë është gjinia femërore dhe prapë u lirasin për Adrolën. Adrola. Si e shpjegon t'i këtë gjënë? Si e shpjegon t'i këtë gjënë? Përveç se meshkujve të duan dhe femërat? Po. Po, normala, që përqenë. Shko është që... Isa të më tute të thasë. Mua një që më përqenë të Adrola është vajtë pa komplekse dhe e thot kure thot ka bimë diçka. E përqa tha po, tha dhe tha isa shumë tute tha. Se folet të mamë si të gosat e bukra. E ke përësysh? Po, tha dhe... Po, e ti, unë e ti që jam shumë e bukra. Oke, më falis kam pa unë që jam shumë. Jo, nuk ishte e vërdit këtë një e përsa ka. Oke, Adrola, po pëse këshu me kostume të gjyra? Shne? Të kam parë ty të kote fundit edhe thash, nice. Propojta unë, duan pak cool, pak, you know? You know, it's like you know, bro? Oke, prandaj, cool me kostume të gjyra. Po mirë, ma mund të kopjoj meshkur, po pëse vajzat, dhe gratë më gjithësit. Pëse di qatë them tani, ke hynë zemër gjithëm duke, nuk e di qatë tham. I kam hynë në zemër gjithëm? Popullit, do me thonë, se më duke se... Ka do ikë, kjo do ikë të e... Po, pa tjetër që po, dhe nuk do të quditës kur ti do të shikosh që nuk është prerë. Oke, oke, mirë, Adrol, në a thuaj pak që ke bërë si ke qënë njërë? Me që se ti, se ke darë shumë në për intervista, ti fletë, realisht. Së vysh i fletë, ma shala e kam të kohë. Ma shala. Por, me ndoj që nuk... Jo, jo, se në përgjithësi për të gocat e bukra, është ki para gjykimi që ato nuk din të flasin, nuk flasin, se jenë gjithë kohës shu pjeshka. Goca bukur është rritë mes qunave,
edhe kam vlezër, kam kushërinë, kam vetëm gjinin maskullore shumë për vetë. Kështë është impresioni, apo qa? Jo. Okay. Po doja të thoja që jam rrisi djallë, okay. Edhe unë jam femur, por jam njësë për dalë djallë, edhe po jetoj si djallë dhe i diku, e kupton, pra ndaj qatë shumë. Të kishtë dalë 2 minuta me vënes, mund të kishtë dalë djallë. Oke, okay, kjo që nga si Mulani më duke. I pizë! Kjo si Mulani, ke pa Mulani? Ashtu jetoj. O me ndoj se ka lidi me Mulanin, po ta shikosh, po ta shikosh në të përprisë. Si shkon në jetë atroj? Je lumtur? Jam mirë. Je mirë? E kam thënë faktikisht që, do me thënë, shumë gjëja të mira ndodhin për të në rritur. Për çfarë? Ndodhin për të në rritur. Rritemi me gjëra të... Jo të mira. Jo të mira, edhe mua. Edhe gjithve ne, do me thënë, ndodhin gjëja të mira për të në rritur më shumë dhe për ta bërë më të fortë. Okay. Dhe me më shumë kam në tokë, që unë kam kaluar të sa gjëja të mira për atë kosh, po që tani ndihem shumë e rritur, ndihem shumë e fort, ndihem... Dhe i diku e parëzushme, dhe i diku. E parëzushme? Pa. Se ozisht? Po, më falë, po, sa e rritur jeti, sa vjeqë janë? 28. 28, pa. Dhe më shumë mirë, okej. Edhe me djalin 8 vjeqë, që jam fiks. Sa i bje, 36? 36, e qëfar ndodhë? Edhe 8 vjetë je 36. Edhe me djalin 8 vjeç, që i bie 36 në total. Okej, pse futem moshën e djalit kur gjithmonë sa vjeç është? Okej. Te djali 28. Si është djali? Si dritë. I flet? I flet? Kush i flet? Ti. Unë djalit? Jo, më qëne. Si ti flas djalit? A flisni, a flisni? Ja. Keni vendos, do të ambash djalin, do më thënë? Oh, e, e. Okej, jo se përsa ka. Adrol, ti do më thëmë, përvec se... Tu s'ka kondicionera? Si? Kondicionera? Jo, është prezenca jonë që të bëngë shumë, gjo. Në përgjithësim, dollë. Shikojnë ku e ke kondicionerin, bravo Koltukës, se kapi në të kamera. E shof, e shof. Po se ashtu se Donaldi gjithmonë të gënjen. E ti, pa ndaj të ashtë pash. Mbaje Donald. Po, pra, e hëngra. Oke, Adrol, a ke në një talent të fshehur ti? Si? A ke në një talent të fshehur? Jo, realisht. Talent të fshehur. Sepse unë di që ty të pëlqeja muzika. Unë kam talent të flegju, vdes. Të flegju, vdes. Talenti imi vetëm është të fle. Po çfarë talenti është kë? A mund ta këndosh të këngën se kemi shumë çfarë? Pa tjetër që po, është një nga hitet e... Ha? Hey! E ti tekste pëse ke talente për të të e një të... Unë jam kupe. Po. Ti hala nuk për e kupton, ti hala nuk për e hasë për vete ti shkëtë të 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 Gati e tërënda vila shku Bo, vetën e kam mundu Se ty t'kam dash shumë Gjithë shka kam përfundu Tash më shurëm kam kërkon Ti s'ke dit me vlerësu Betja te për ka pëllqy E ta se s'jam o me ty Ka ke hu me ke kuptu Bo, bo, në më përkoshe Se disa vonu bo për ty Sepse Romeo, falenderit është kapitali Në të një artist shqiptar Pa tjetër që e një Shqipri Kosovë, po Nese, se flasim më vonë Romeo me zipriti që dilte në tendu me thënë Ke talentet i pap kjo kënga direkt E më Romeo Falenderit Mos fillojnë Si, mos fillojnë me qa Me kë Apo mi Thashtë nuk ishë në një kundra me Unë kam kundra te A, sa mirës kur je këshu, që ke, ke të shfarë thua dhe shfarë flet, dhe nuk kanë shfarë thonë dhe shfarë flasë. Do bëjmë një pak bashkë në këtë intervjistë për pasit të afilojmë ashtu si shduhet. Hajde. Në qofë se ti e thua diçka dhe jep një deklarat, do të jep dhe unë një deklarat. Pak, ne asë të kemi folë, ti është në qofë se ti e thua diçka, unë e them diçka. Pas ka gjë për të, në? Jo, pra në përgjithsi, jo, në përgjithsi flasë, në Oke, do të bëj një pyetje, në qërë se më thua, do të thëmë dhëmë diska. E, të lutem, vetëm ti katile këtu. Mos ki më shirë për Donaldin, oke? Oke. Qëfar të kështë bërë, Adrol, në qërë se nuk do ishe modele? Ideja është që unë jam një vajzë, që kam punuar, që e vogël, dhe kam thënë gjithmonë faktikisht e gjënë, edhe jam shumë krenare për këtë gjë, kam punuar, kam shitur roba me mamin. Ke shitur roba me mamin? Po, për 10 vite në Rrëshen. Edhe është, mendoj që është diçka që unë ka bërë jashtëzakonisht shumë mirë, dhe pse atëherë mbas të vinte pak turp, ndjehesha pak keq, nga moshatarët e mi, apo ku diun si ç'a. Tani ndjehem shumë e faqe që kam bërë atë gjë dhe më ka arritur pafund.
Pra kam pun kam ditur kam ditur çes edhe të marr para, edhe ka qenë shumë e vogël kur e bëja këtë gjë. Okay. Dollar bill. Jo, ke vrasur gjë si ditur çes dhe ti të marr para. So nice. Dhe me kalimin e kohës doja të bëja arkitekturën, pastaj atë, pastaj këtë, por çuditërisht un jam futur laborante dentare të bësha kur era në fillim në Tiranë, punoja me Olin. Yeah. Por e lash, edhe nuk e di realisht ku do fokusohesha me jetën time. Tani që jam e rritur në këtë moshë, nuk është se dua të vazhdoj për shumë gjatë ta bëj këtë gjë që po bëj në televizion, modelingun apo ku diun se çfarë. Okej. Okay. Sepse goca e bukur nuk është të ndihet shumë e lumtur me këto fasadat e kohës. Normal se duhet të rruaj që fasadat nuk e hapin lumturinë vajzave. Çfarë ta e lundurin dy? Sinqerisht, do me thënë, e di që duken klishe, duken, jo duken po, po thuan aq shumë, por me vërte lundurin ma japin njësi që dua. Mirë që një atyre, lundurija atyre, lundurija ime bashkë me ta, kjo është lundurija ime. Me ta mendoj që Adrullas është përgatit fare për ti intervjist, kërë sa po përgatit. Po, ishtë adini. Faleminderit. Morët veshë. Morët veshë, para gjikusa. Okay. Nga larg, Adrola realist duket shumë e keqe, po nga afër është shumë larg të keqes. E bukur e tha. E tha, që ndisi. Besoja, po jo e shpika dhe anik. E si vazhdoj jetë ajote, kur ke shqit roba? A ke pasi gabi të ndin, do me thënë? Qe? Gabi, e kishe gabi të ndin? Që qatë keqe ka të keqe gabi? Ua? Nuk thash ua, vetëm bëra uh ka i nxeti. Qa dyshimi ka uh na ua? Vetë që po thoja, më pas e ranë në Tiran. Dhe nuk e di qarë ndodhë me mua, më spikatën si një gosë të bukur, dhe e futa modelingut, ku bëja para sërisht, dhe nuk dojë të di asë për shkollas për asë gjë më pas. Që me ndojë të është gabim, po së dojë, asë për interesën të farë, isha gocë e regi, isha arë në Tiran, nuk isha dalë kur, realisht. Edhe fillova të bëj një jetë shumë të bukur që për mua ishte si ëndër. A fitoje shumë të ardhurë me modelin? Në fillim jo shumë. Fitoja aq sa më mjaftonin atë kohë. Është tani është tjetër gjë sigurisht. Kafe cigare më shumë. Nuk e pi cigaren as kafen. Jam ala me cuce. Ala me cuce. Bravo. Po mirë, shumë mirë, mbet çevi për ty, po kur erdhe nga rreshtja në fillim. Ku le të themi ty të kanë ngacmuar çun apo jo? Apo jo. Po. Ha? Po. Po ja, mërë qëne. Nja dy veta, po si mbajmë. Nja dy si mbajmë dhe ata. Nja dy veta, po si mbajmë. Kush është nga cmimi më i kesh që ke marrë në njerë? Flirtimi më i kesh? Unë jam faktikisht shumë aloke në kokë. Okej. Po duke është... Të gjithë jemi në... Jo, po duke më shumë, duke. Në fakt që mbajmë mëndë janë këto gjyrat të më prekësh me dorë në kam të merë. Nuk të rëjë farë të gudzosh të më prekësh pa më njora. Dhe sikur të njora është nuk duat të më prekësh. Sikurisht që kam shumë bezit të më prekë i njërëzit, si do mos me ishë kujtë pa më njora, po ku dihë është qëfarë. O, Romeo, se kam kutë me takë dhe në 2004, më thëjë, po. Gjikush, erë dhe më kapi, më prejku. Dhe nuk e di, isha kësha fituar dhe misin atë ko. Kam qënë, nuk e di, kam qënë në shëgjën time, kësha dhe një shqishë ndonë, nuk e si qa, po jam njës në mes të... Se po thëmë Williamsburg, të një universitar, do më thëmë, jam njës me gjithë qa kësha fursi, nuk e kapa do të sigurisht, nuk e kapa do të më iku, por të bëja skandale aty, nuk e djaj, në base do më rifte, se ishte sigurisht djallë, por unë në nisa për ta shklyer, do më thënë, por nuk e adolla. Ty të nga smojnë, pa i nga smojnë, ma i gjinon t'i nga smojnë shveti. Sjëzisht, të kapin a bryrë. Pa jo, kjo nuk i nga smojnë, Dani, kjo nuk i nga smojnë, Dani, se shë e lidhur, s'ka lidhje. Kush? Ti, apo jo? Unë asë, nuk thara s'gjë, Romeo. A, oke, sa i djotë. Në me thënë, se është falë shumë, në me thënë, je singla për në një lidhje? Po, në qofë se ti e thua, je singla për në një lidhje, e thëmë dhe unë diqka. O? Mjafton me kaqë? Jo, mjafton. A je në një singla, po je në një lidhje? A je në një lidhje me këngëtarin e njohër Kapital Ti? Po, jo. Të da bim që fillim të si këshu që mos lodhe më vonë. Kupton, sepse ti ku do të apin të pyeti dhe ati apin ku do të pyeti, këshu që më mirë të them. Ori, me vërte e kini, apo ta i tani që? Jo, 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 është vërtet. Unë jam lidhje me vetën dhe jam shumë e lumëtur. Jenë lidhje me vetën? Mba, do të kisha thënojnë gjë, po ti se meriton, varja, hajtën. Donal, dhe të mësë. A ke uruar atë disin për lidhje me Fifin?
Do një ta uroj këtu? Jo, a ke uruar pyeta, unë sa shurë... Me jetë gjatë dhe të lumtur çiftit. Me jetë gjatë dhe të lumtur çiftit. Po mirë, okej, është për të mirë kjo, apo? Për të mirë. Patjetër që po, sigurisht. Okej, patjetër që po. Okej, jetë të lumtur çiftit. Unë jam shumë pro lidhjeve të dashurisë. Shumë mirë. Okej, bravo Adron. Super, bravo. Okej, mirë Adron, e morën vesh që në një lidhje nuk jam. Më po gjithë ti mua parë pas e flasun, jenë lidhje Donald? Jenë lidhje Donald? Jo, jo, jam vetëm, ta bide flokët së si shiro dhe ti? Jam vetëm, por realisht jam vetëm, për mua di që Shqipria që jam vetëm. Kërë që ushqimi djeta jo të ushqimora? A ke një djetë? A ke një regjim, a ke... Si e ke atë stilin të djetesës? Apo je një vajtë që pi alkohol, del, bën? O, jo. Unë nuk pi alkohol, nuk është se jam shumë vajtë që ndjek jetën e natës, por unë jam një vajtë që fatë keqisht ushqem shumë keqë. Unë hatë... Se ti mirë, ja? Jo, nuk jam mirë. Kam probleme. Ushqim e vërtet shumë keqë, por... Absolutisht, ka marrë dhe një moshë që duhet pa tjetër dieta. Po pra, bërë një dieta, ke një dieta? Por nuk e kam, pra, nuk e kam akoma, sepse akoma jetoj me një fmi brenda me, që thotë, hajde dhe pak patatina, dhe pak suflaqe, dhe pak pizza, dhe pak hamburger, që do bëhet mirë, do bëhet vetë mirë. Do bëhet mirë, hajse po të mirë. Por nuk kam në kod bëhet mirë, se kanë fillu shqetësime. Me që se, po the, ke një fmi brenda vetës, ti ke dhe një fmi vërtet për vese brenda vetës, po? Kam një mrekulli, nuk kam një fëmijë. Kam një mrekulli, po, është drita vogër. Sa ko shpenzon, sa ko argjon me djalin? Oh, zoti madhë, është pytja që realisht, ose jo pytja po, mendimi që do më shëqiroj gjithjetën time. Nuk e kam konë maksimale me trojnë, edhe kjo prej... Për disa vite është në fakt. Për një vite gjysë, dy ka ishën në kohë shumë e pakë, që mua më ka lënduar pa funksi shumë pashu dhe trojnë. Tani ajo është rritur, tani shpenzojmë shumë shumë kohë, bëjmë pushime bashk, shkojmë në shkollë bashk, ai vjen këtej, unë kur jam, do më thënë, lëvizim shumë së bashku, jemi afruar shumë, ama e di shumë mirë nevojnë që ka troj, apo gjdo fëmi në moshën e trojt për nënën edhe për babajnë sigurisht. Po mundohem, dhe maksimumin, që shumë shpejt, unë me trojnë jetoj, po më duhet të lëviz shpesh, edhe po mundohem të bëj maksimumin që shumë shpejt unë tjetoj pa lëvizur fare me trojnë, sepse realisht kam shumë nevoj dhe unë edhe ajë. Kër jemi bashkë, jemi pafundësisht lumëtur, jemi të qetë, nuk kemi nerva, kemi shumë dashuri, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe sinqerisht është gjëja vetë në këtë jetë që nëse më pyet a ke ndonjë pishman, është i vetmi pishman që unë kam një, se nuk mund të shpenzoj kohën e plotë që dua unë me trojnë. Okej, shumë e bukur. Kush është pyetja më e çuditshme që trojt ka bërë? Troj bën shumë pyetje çuditshme. Më çuditshme. Por shembull unë kur kam qenë fëmijë, i thosha mamit nga dalin fëmijët. Jo, akoma. Edhe unë kisha gjithmonë gjyshen. Nuk është bëndje djallëzuar. Jo, kisha gjithmonë gjyshen që më thoshte, mami thoshte nga kërthiza, gjyshen më thoshte nga sqetulla. Edhe... Ose plumbi. Më pas e digital, qof një dokumentar si lini i fëmijët. Jezu, ajo më ngeli traumë që atër nuk jam mirë, kjo është ideja. Kemi një loj shumë interesante, që është shumë mërë me bukur dhe më me speca sa pëjet, jetë më besë so. A me speca? Jo, është me speca, është me shumë. Në pa të gjanë, kështë gjirashtë. Êshtë tip turlije. A mund të alaqosh, po, a mund të alaqosh publicitetin dhe të tu ashtë flasin pas pak se një prezentu se denjë se të ti? Po nuk dita, ju e di që unë s'dita për këtë gjithë mundar. Po ne përndaj dhemi se ti s'dita bësh, përndaj... Pa tjetër, a... Bëj një këshu, merë një pozë, të kamera të. Kallojmë në publicitet. Flasin pas pak. Dhe këtemi pas pak, në... Me lërë të flasë. Me lërë të flasë me gjunat. Vete pas pak. Që së lënë flasin. Që nuk të lëmë, oke. Vete pas pak. Flasin pas pak. Me të lërë të që. Milor T. Flash. Milor T. Flash. Fundit e emisionit, që kjo rubrika ka emrin Frik dhe Deli në Paskajora. Mu të thuar si ta prezentosht të rubrikën të lutën, se vëtës për prezentant. Donald, ti ka. Andrea, të lutën. Frik dhe Deli në Paskajora, të lutën. Frik? Të lutën, thue, të lutën, të lutën. Ta dhe një me mumë, lëni rrë. Frik dhe Deli në Paskajora. Frik dhe Deli në Paskajora dhe tik vare. Okej, ka që shumë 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 shumë
Okej, kjo rubrika ne kemi nduar një lojë për ty. Meqense ti the që ishe single, ne kemi gjetë disa. Do të gjejmë burrin? Po, burr, po, do të gjejmë një burr. Jam e lumtur. Ja, disa. Do martohem këtë ver. Do marr burr ato që më gjetën Romeo Donaldi. Shopping, okej. Dhe ty do të vinë kandidatët dhe ti në qoftë se i pëlqen kandidatët do t'i ulësh te ato tre karriget. Në qoftë se jo, ti do t'i bësh swipe. Këtu te A ke pasur ndonjë Tinder? Te piscina, apo? Ke pasur? Jo. Po e di çfarë është Tinderi? Po sigurisht që e di, po nuk kam pasur për. Çi thjesht shikon aty dhe thon, Bën. Okej. Ky nuk bën. Atëherë se thjesht, është thjesht, nëse në momentin që kandidati nuk bën, ti bën swipe në anën e majt, si thon. Okej. Ato emojin aty çash ajo? Si? Emoji lart? Çash ajo që? Ajo është një ide Donald, një ide kreative. Mirë, okej, le të futet konkurrenti i parë. Konkurrenti i parë. Merë mikrofonin. Mund të marrës mikrofonin, mund të ullës aty. Okej, Adrol, le të flasim për përshëndetje si e? Përshëndetje si e? Si e kemëri? Jam Melvi. Si? Melvi. Melvi? Melvi? Melvi. Nga je? Nga Durrësi. Durrësi si duke? Si duke Durrësi? Sa i gjatë jeni? Sa i gjatë? 178. 178. Oh, që i ke sa, unë pungel për taka pas taj. Po i që takat. Po i dua që takat tani. Shko Melvi, mo. Ajde, Melvi, ajde, në atësi. Si të duket, Melvi, do me thë në qofë se shikon është ideal me prerje flokës tipike. Ale me djali duket. Duket djali serios. Të rëdullon. Të rëdullon? Jo. Ja, këtu e prisem. Pse më blanë, mos fërë ka i shumë. Pse të rëdullon? Fjes tuaj, po, jam e dhe ka i shumë. Ata që prasi pak. E mesme me pak. E mesme me pak. Qëfar mendimi ke për Mevlin? Mua, realisht, mua më duket okej, si zjedhe mire, me në ofertë. Mi që jemi në aplikacionin e ku unë do së gjerë atë që dua. Po, Tinder? Dua takat. Qa të bëta, jenë kilpa taka unë? Zërma do takat. Zërma do takat. Pa dhe atlete. I veshën për dua dhe takat, a jenë qa të bëjtë. Mevlin, mërzitës? Shumë i se s'po puno në call center që po shetë vete, Allah. Shukon se unë jam i mirë. Jo, a i po e për marketingun e vete ashtu si që duhet. Mevlin, po, Adron, më jep një... Shiko, dua të mbaj. Do të mbash? Se është i parje. Do të mbash, okej. Mevlin, ullet të kariket e kandidatve të aqën për burë. Për Adron. Okej. Letë hy... Tjetëri. Kandidati tjetër, kandidati tjetër. Jo, jo. Po le të atakoj se... Po të lutem. A mund të atakoj se të lutem? Po të lutem. Jo, të lutem. Jo, të lutem. Të shujem regulat e nore, të shtajnje. E ti sa shradha, ti api ndorën kësaj, mo. Romi, dorën mu t'ja api. Ti api dorën. Ke privilegj. E ke privilegj. Normalisht. Se jo zisht? Oke, mu t'ja api dorën. Po mund të mbathë shumë pastaj. Oke. Bravo, bravo. Një djali cilëse. E dini ju se unë nuk kam zemër të bëmë e keqëa? Po mi tani dhëtë... Okej, po ti dhëtë rëgojës që ke keqëma. Si ke emri vla? Gjulio. Nga je dhe sa vjeqe? Unë jem nga Tirana, 25 vjeqë. 25 vjeqë, është okej? I ke problem kër jam më të vjeqë? Po? Sajna. Mendoj mirë. Po se ke parashikim për të njërë si shko që... Jo, nuk kam. Po të vasi që ty po flasë, në personalisht... Po se bre jo, sigur se neverisme që ti t'kesh mardhemi t'i këmë të vogër. Jo, absolutisht, jo, nuk ishte neveri, absolutisht. Kur ti të shkosh në i farë moshe, kjo është më i freskët. Lakë. Për shumë, unë vete po e mendoj që ty në i frigorifere dhe ta mbaj vete nga 10 vjeta, ty t'jem më i freskët. Da kesh edhe më të madhe, kushe di ku i shko me një më kërëm e të vejgjër. A mban Gjulio në bërë? Ndoshta Gjulios i bërin punë e gjesi putjes të dorës në fillim. Oke, mirë pa unë burkov, tojmë konkurentin e tretë. Konkurentin e tretë. Janë dy këta mu? Ta janë dy. Si përbaloj të dy. Janë dy, se, kështë problemi? Po, ja. Oke. Në shkencërisht është e mundur. Bëj një bëth vënd lajtë. Pa tjetë. Shkencërisht është e mundur, oke. Sa të letë zesëm, janë e binjaku. Binjak e? Binjak e? Mund të prezentojni me emra? Unë që jam Brian, Brandon. Brian dhe Brandon, janë fantastik. Me bëjke të dy, janë fantastik. Shumë mirë. Njëri të bëndarkën, tjetëri më gjesim. Bëjke një fjallu, ti bëtom ka një fjallu të një. Mund të mbaj vetëm njëri, mërzit e tjetëri? Jo, dy në një me ofertën. Fizikisht është e mundur. More vesë, shko, ata nuk ndajem. Ne kemi thënë gjithmonë bashkë asikir vetëm dhe ndajemi. Ata nuk ndajem. Oke, që fa mendimi kja? Quna, jeni shumë të mirë, shumë simpatik. Por? Por dua një, kështu që... Do një, oke. Oke. Do i dhe një apo jo? Oke. Oke.
Mirë, i falenderojmë dy djenë. Kishte shumë e thjeshtë, domethënë si zgjedhja. Okej, mirë, dy vet aty nuk të interesojnë, sepse nuk je fan po desje, po desje, ne thamë të mbushim spirtin joti. Okej, si doja. Dakor, mirë, konkurrenti 4, ka ardhur momenti konkurrenti 4. Afro. Ne dim. Ore. Jo. Sa besimi paska, sa besimi paska dhënë për puthën këti djali. Sta undave, më. Me vlanë, misë të na erdhe. Po, unë do abitesh arën qëfë se nuk do të qikoj aty në këtë konkursin e kandidatve për Adrol. Mund të ullesh të kë Tinder jon butaforik. Do me tonë prapë jemi në zjedhë edhe tani. Po, normal, do për zjedhë jemi që tjetër. Ti nuk dretë kesh frik në gara. Në zjedhë refuzime gjitha. Shiko sa interesant është këtë djali. Është interesant, nuk ka nevoj të prezentohet, a i qëtë me vlanë, bjemri? Ka mund së pak lutem pak mandi? Po, të lutem, do të shikoj vetë, do të shikoj vetë. Të lutem, do të shikoj vetë. Po, me vlanë? Aty po. Më thuaj, do më bësh për vete, vazhdo, se ti e ekspert. Ti e ekspert me vlanë. Da, ndanë të nga rëshenje, vla. Su ndanë nga rëshenje? Bravo! Mo më duke djali interesant me blanë. Mo, përbese më duke djali interesant, më duke një djali që ka përvoj me rëshenset. Qëra mendimi ke për me blanin? Êshtë njëri me eksperiencë në fushën e dashuris? Dhe... Do e mbaj për arsyen se ka eksperiencë me rëshenset dhe me kokën e fort të rëshenceve. Kështu që do e mbaj se dhe këtë kukim më të përvaloj, po. Oke, me blanë. Si mos të mbajnë ti mo. Po si mos të mbajnë ti mo. Mendoj që me vlani të ullet e zjodhe? Pa. E zjodhe? Dhe ndjekim klipin e me vlani dhe Adrolës. Si jemi pas... Apo jo, s'ka lidhje. S'ka lidhje me... Oke. Do, oke, me vlani mund të... Mund të ullesh të karinga. Oke. Ftoj pasar si me vlanit. Letë vi konkurrenja. Ku e kam parë këtë djallin? Nuk e di ku e ke parë, po kjo që nga i pa parë. Po, okej. Me sa e mbaj mëndi, të razon pak kujra ti, apo jo? Se këshu kër e shef, shejqer. Shejqer? Më duket mua, po ti vjen e rabiskot. Jemi parë në dy bashkë, apo jo? Jemi parë në dy bashkë më herët, ti ku? Jo, jo, herë parë. Jo? Mos e ke parë... Dale, po zëri, si ishte zëbas radiofonik. Mos e ka parë... Shumë i sigurt. Okej, me këtë gatrojë unë të atyre. Mase ke parë në ndër mu edhe në... Okej, se të pranoj, pra, me që më refuzove. Jo, jo, nuk e refuzove. E refuzove? Bravo, bravo, ashtu bëja motra se këta këshu e duar. Se të luftosh apo jo? Do luftoja i besoj. Do luftoj, mësë je vënd diskutim ti. U mendoj se, vërtet, në qëfë se Kristo do të thosh se realisht atë gjën që i vinte në mëndje kur të shikon të ty, do t'a prisi montar, se nuk t'a smetoj, do t'a është gjë. Kështu, d'akord, mirë, me këtë do t'a zënësojës, Kriston. Tani me vlanin do e mbaj. Me vlanin po, oke. Njën nga djemët, me që e thashtë dhe në fillim që ku e kishin problemin dhe e ndinit problemit. Djalin e parë. Djalin e parë. Laj, ka qiste, ëndra jote. Ka që ishte eksperienca jote, nga vjen shumë keshë, Alis. Po si do që tjetë jemore një po nga Adrola, do të thot që ti mund të keshë sukses me faza. Nëse Adrola ndajet, mund të abim prapë këtë problem. Mund të te pishina të lute, mund të... Bërë një kredje, zini vëndet, zini vëndet, hidhu, kridhu. Hidhu bukur, si thëmë. Bravo. Oh, wow, po vendohem që ta një brejtën e ti. Okej, mirë. Atër, a ka më konkurent? Sa që disë me më qo ta. Okej, dakor. Do me thënë, ngelemi me tre konkurent. Të cilët janë me Vlani, Kristo dhe... Dhe Gjulio. Dhe Gjulio. Do i zgjedh pa përras një oferta? Jo. Atër, do t'i bëjmë një pyetje. Një pyetje që ti mendonë se nëse përgjigja do t'i jepet ashtu si shduhet, ashtu si shti do, ti do martohesh me një nga qunat. Fillon nga Kristo. Pse duhet martohem unë me ty dhe ty? Mendoj se do i bëjam gjezin dhe a përgatise shumë mirë. A, ti intrigoj pak. A? Ti intrigoj pak, se kisi një pusirë që të bukë. E, imaginoj që Kristo me përpash se lakurin që i bën petullo, u zgjove Adrola. A, mos deliro, ka i shumë ta një ama. Qfar, pse duhet që Adrola të martoj dhe të dalë me ty? Do i shkue po e zi gjdo dit. Në fani se jesh! A
Adron Bau. Gjuna shketa, gjuna jam. Goce mirë shketa gjuna. Gjuna jam, moj drejsh, të shkruajnë poezi, moj, të dedikojnë këngë su gjirash. Dhe se do martohemi pa pyt fare me Vlanin, tani pas taj që the. Oke, po di me Vlan. Tani, me Vlan? Po mendoj që nështë taj vjen gjuna aftë shketa se kam gëllë ndirë. E parë. Që pëtë merë njeri, e marin e këthejnë prapë. Jo, realisht. Taj moj interesant është që... Se jem kushëriri kapitaltis, normal. Êshtë kushëriri kapitaltis. Ato një kapitalti këndojnë dojnë. Këndojnë dojnë dasim a i mene. Do me thënë, okej, një sekundë. Pra ka gjatat kemi një këngë speciale në të dy nga ajë. Do me thënë, i qofë se ju të dy martoheni, qëfarë si ishte pyetja? Do kemi një këngë speciale nga ajë për në të dy. Nga kapitali në dasëm. Do me thënë, kapitali do vitë të këndojnë të dasëm a ju ajë, i qofë se ju të dy martoheni? Sigurisht. Ha? Dhe pra? Ha? Hajde! Hajde këtu! Oke! Këtu e mbyllin dhe këtë emision për sotë! Fanderi që në ndoqët, jeni shumë të mirë! Me gjithë se u mendoj se ti me Vlanin jetë si perfekt. Shkonim shumë. Po, shkonim shumë. Me Vlan, bërë një pasarel sa të mbyllur në emision. A mu ta bërë një pasarel me Adronën? Ja, si një qift perfekt? Ajo në fakt ka dhe frikë nëse prek dikush e ka bezika, thonë kështu që... Sa serios vinë djali. Hajde se prek... Po e lep prek i vetë pra. Oke, mirë, e bëm dhe një qift tu me që se e bërë qifte në përvëndet e tjera, me Vlan ju përput të të këne. Oke, s'kemi faj fare. Shtu e mbyllim të emision për sonde, përputëm. Adrole me dhe Vlanin, falenderon gjithë shumë atë gjithë si sot të mene, falenderit e Mësikresa, falenderit Lirë Kalson, falenderit Adrole Atushi, si jemi të premë të nashme, ora 21.00 në Top Channel, falenderit shumë! Shout out or something. Demons trying to shoot me down, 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 down. I keep fighting. My treasure is in heaven, got my soul now. Made a season of emotion. Sabotage relation to keep on fighting. Walk with what you got and hold on. For a better day. Oh, mama, wish I knew the word I know now, know now. Oh, mama, thinking about you as I'm headed down this road now. Want it all or nothing. I see my hopeless trying to bring me down, down. I was over. And follow all of him without no cry. They're gonna make you lose your mind. They're gonna lose your mind. Time is a little man, a dream big, keep on fighting. They're gonna make you lose your mind. They're gonna lose your mind. Your new life is blessed on you, old one. Oh, my mind. Wish I knew the word I know. Tajlanda, Egjipti dhe Dubai. E dhe gjonë more Elgit, o Elgit. Ikën dhe pas tere, po kote dhe kësa jere. Kur se thot një fjallë për neve, sa ishim gjumë për në bashkë. Kur që në atë kikoja tjerve, e ta si dhe mjë të humur që e asë s'kishte parlere. Aro ka përme. Po të lepra! E dhe Lora që e milu. Vërdo? Gati e. Vete me kam mundu. Se ty kam dasë shumë, gjithë shka kam përfundu. Lil RT Flash.